Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet. Ku jeni shok? Kosova Gaming TV. Unë jëm Shuki, sot jena të lyt Mafia, po vazhdojmë të epizoda e rolës Mozgabofsha e 17-a krem de la krem. Ja, 16 aku ka, se për ishë 16 video. Ok, kure kina myt, Sergjëm kanë hyp këta shumë në... Ok, uf. Opo, qfar pamje, qfar lufta, ku. Ok, Morello e paska kry karierën e vetë. Ok, t'ju t'i spjegojnë në shaka ndollë, kurse ka përcjell epizodën, epizoda mas epizodës. Jena të dosht me morë qytetin mo. Ja kina, Morellos ja kina mytë vlovin video në kalun, në epizodën e kalun. Uf, qfar pamje e fort. Kur ja kina eliminu vlovin, gjysën e qytetit e kina zaptu. Ekipa shumë u forcua, ekipa ekstrem u forcu. Edhe tash e kina epizodën krem, de la krem. Krem de la krem. Po don me myt bosin Morellën, bosin kryesor, edhe me marr këtë qytetin. Okej, shef, qështu ishti. Meno që është puna e kryme. Merë një tha këto arm edhe... Kuku. Po, shef. Jo se shumë po e mshel. Okej? Uf. Jena furnizu me arm ultra all inclusive që thoi na. Okej, që kjo është qajo? Qëto dut... Okej. Uf. Që pall ishka duhen. Pall. Okej, sot kina me shefin kryesora. Bravo, që kjo është një pi epizodave... Shumë e kërkume, a? Okej? Po menoj për mu. Okej. Shko dejnë teatr, qështu. Dejnë kino. Se teatr, po ka dhe në Kosovë teatr, prezen s'ka. Po teatr e është prezen, shuk i shkretu full. Po s'ka prezentime se Covid-i u konë aktiv 2020, se ule këtojmë të lutë gjatë 2020 në muaj 8-or. Nashtë të shtator, zdu mi të regu. Okej, bënë një like video, edhe tash mu i melëshu reklamën. Okej, edhe me vazhdu. Po bo me i gati. Shefi jonë po donë me eliminu, dhe me ke Morellon, edhe me ju krem de la krem, mu ko një parin, në treg. Ma e fort se kuj mos me egzistu, se i ka treshen për ma Semin, Paulin, edhe... Une si Tom Angelo. Se policia për pol mundet me na po dhe me na denu se e mi mal vet. Okej, ta shtrejt. Së përguzoj shumë me doli sholla këj polici se këthen. Se këthen u këthuj be knena be. As di shkat kovë gjagji polica. Që kjo ar knena me mu. As ujtar motor që tashe. O është mirë që muni me po dhe benzinin aty në loj. Tash une kom monitorin pak ljarkë. Ju e kini nështë ekroni pak më afër. Që jëmë të e po. Lema të boj e ke facecamin. Që ku është Morello. Shpecit dritë së të ujmë blinda. Që shka jëmë të bu këta dyta. Që qëfara folle ja. Ikbe kamion be ikbe. Okej, masa ti shkoni. Okej, du të mu afër atje. Lema. Oho, së të hec keri. Se cke keri ja. Okej, du të mjë of... Du të me njek ato. Don't leave Morello. Po e di se se di kjeri mu kanol. Se une se kisha hu. Ajt, boma loat checkpoint. Nuk e di se kjeri mu ka... Loat du dhe checkpoint. Kjeri mu ka gadalsu vet. Nuk ku më dha gaz vet. Du, edhe unë nal. Ta shek shurim. Okej, continue. Vazhdoj. Që sot u hec. Që tash që s'po hec. Tash po merë shpeci. Okej. Ikni njerëzit, ikni.
Qa dole shuki. Policia në tonon. Qy qfar a folli po kërseta. Ajde. Tha shanca e fundit që tash me zonë Morellën. Nesër ka mu konë vetëm vën. A mujnë anë me gjyt? Po valla po mushim. Po kalzo që po mushim me gjyt. Okej. Ciao, selam dojve. A mu i bentru armën? Musu merë me policë, vetëm me policë musu merë. Sot Morello ka me pagu, dhe me ke sot natën ka me pagu Morello. Ok, ju kemi afru Morellos shumë am. Le policin, le policin, shuki, shuki, shuki. Ok, që se hupim na duhet shumë muj apet me gjithë. Ok, du të me zonë sot natën. Jo ditëve tjera. Kuo të shku be qene fileshit? Hajt gjujti. Që o, Itali, që tu jemi të shpia jone? Ajde, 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 Tomi, ti kime vozit. Unë e shumë të i gjytë policis. Brabe polic, brabe policëm gullet, ta hong shatë tezën polic. Pa që t'u që, s'ko ku ka më mik. Mësele Morellon me ik. Ky ka me shku në aeroport, unë ju tregoj se ku blyt, ma fja nishim para 20 vjetë e gjithot. E di unë e ma vjen për men, story mi mshel sytë më vetë, dytë natës dikush kalzova, pi fillimit e në fund të emisioni e... I 16 shka atë ndoll. Unë i tre, ju tregoj. Okej. Ska ku me na i këtha, më stanin. Unë qajna ton ka i. Ma jo, bravo, bravo, shuki, bravo, shumë ngulla keq. Ti ko civil. Morello është vozici mirë, po jo maj mirë se ti. Qe o të shkuve që ka aeroporti e murat të flakën. Oshti, nuk është vozici mirë, po është një e njifët dhe me ke si vozici mirë. O të ikë. O si gjuni. Na s'kina ku gjo me policë. Na shta policia më nimon, të tje. Ja, s'kina ku gjo na me policë, vetëm jena të e për cilë këtë qenë. Okej, këta pëtha kur s'po dërzonë. Wuh! Uhu, asë mujte na i kjarë ma shpet me mora. Tona to kjera i kjena nga rësht. Ok, kjo të i ka aeroporti. Hajde sali jeri, që edhe policia u këthy. U, që ta shion do këthesat në gushta këtu. Ose ka me shku drejt. Ka o të shku. Ok, ka o të shku, na, vetëm. Skina me ju ljargu, ok. Ok, pas ka plan, nërmar që i konë plan të keq. Ok. Që e Paul i sa përgëzota, Paul. Aeroport të të shku për herë të fundita, ok, e ke facecamin, kuku. Kamenaik. Sa plum jo të kërsit që tasha. God damn it. Oh, a e mirë? Po, jo mirë. Që kë, hik betu tje. Që, du. E s'ma shpet se kamenaik. Ok, tash du të me gjujt në për aeroport. Hajde që ku jemi. Tomi, këshyri. Ok, që të facecamin. Ok. In. Uf, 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 uf. Shkajnë të nga gjujt mira. Apo gjuni, ha? Krem de la krem.
Creme de la creme pe Don Chefion. Ok, ceaia tie, că e energie na echip. Une pot noroi pluma. Lier, pot greca une ași ceară se energia shumë më shkoj. Që ato shkova me dek. Krem de la krem, tavan, krem de la krem. Ok, last checkpoint, normal. Hajte shuki, kalzoj vetën që tash. Continue. Oh, fillim, mir. Tut me kalu me qëci këto, këtë pjesën se këta po turën, a une po bëj reload, midis... Arim ropa. Mu po mleni me i... I pare, ja. E ka arme, na. Mos tanin se une shkoj kënena. Eka, jo, se eka, se kumek, se kumek, se kumek, se kumek. Oh, semi, kesh tu ta shpras. Ni reload të mira. Ik se floka. Që tu ke energia, po më duket ma erët. Që kusht. Që kusht. Shkom shefu, a. Ajtë se tregoj tash shkom shefu. Apo mytën ata dy të tje, sem. Po ga boj shpom dekish, tezën ta ho. Po shprazja mu. Tonat energji ma eki, a. I kanë ato shotgunat, one shot, one kill që. Ullu poli. Shefi veta. Ku janë? Unë jem poshtë. Pinalti të të gjujt. Majtë selam dojve. Okej. Vazhdo të tje shuki. Foto. Energji. Kësi. Edhe energjin mere. U shu barem full. Bravo shuki. Okej. Mrena që tje. A komo. A komo? Tomi, moju! Tejsa që cona, ata une mas ne i heki njo ka njo. Okej, ullu qëtu. Okej, eliminova. Ta shkojm kënena. Semi që shpojina. Me kitë zamën o tu i semi, ja. Shqim, ja. Mere qëto. A e në të një dishka që aty mrapa? Oke, Morello du të më kënë qëtu afer, a. Mosë pëthuj që jo të jupë në e lë balon. Oke, ti gjush ma mirë se krejt, na. Hadë zemra e me. Hajde, s'kom qatë shumë pluma. Get in the car. Hinë taj kjerë. Okej, qo ma shpet, s'kina shpetësi. Që shkau të botomi, ha. Qo e mo? Ta shku me gjytë. Shpet, shuki, shpet, shuki. Shpet! Ala, kjo s'ka me shku piktuit! Ala, s'ka me shku kjo piktuit! Jardzova te dyat, jardzova! Oke! Alright! Oke, vëzit ti vet! Oke, lem tashune me vëzita. Oke,
Ok. Ta di që kina me bo? Kina me njek. Që se nalët në këtu, në ikun kina me eliminu. Këthe facecamin. Policia. Shit. Ta shunim të vozita. Ku sa shpejt i ndrunën, i drutën karika. Që me policia. Nidja, pësha pithet. Ta unë shani të helpin. Njeke e lo balonën. Ok, qëtu po thot loja me i. Policia për parë. Bravo, be shuky. Lemni me policë ratë, mas të unë e minë am ju pagu i sa duhet. Arestoje. Keq ku mi. Edhe qëtu ka me dollë mission file-et. Që ku është që nefi. Që di ala s'pi bjen be, elo balon, a ikbe të tje. Miro. Qa ne na të shkua. Vedëm qat pik që ditë se njeke shuki tjetër ku gjë. Knena. Ala e në tumë njekë mra pa. O ti, më su merni me mu. Jepi gaz pak ma shumë. Qeku. Qeku unal. Ta on kësha policin. Mo, ishala jo kitë pi fillimit. Uff, hajtë e prej deja tje. Erdha, tha, hadhe ta krym punën dhe sa policia, sa sumlela dhe civila. Ok, rini t'gachem se mundet me pos arm. Time remaining. Ok. Ok. Ku hymje? Ha, që? Ma shpejt. Qite facecamin? Eke facecamin, përmanen, uli pak kontrastat. Morello, kard kua. Uff, zot. Mhm. Shemi Morello. Selam. Qyqy Tomi sa i fort, a? Këto ekipi semit. Pi Salierit, në falj. Jepo. Ikëm. Ok. Ajde t'largohen piktuit. Uf, që Salieri. Ma në fund. Salieri i knoqen, a? S'po foli kur gjë, u të e këqyr foten. Ok. Shemi anën tjetër, Marku Morello, kunaj. Shemi, a? Po, që kina eliminu forta. U krybe sukses. E eka me dhe një qenef. Shok, fajmëri që kini shiku video në dejnë fund. Mos aroni me bo video në like, ju kisha lut. Dhe shemi njemi në atë tje. Tash kina me po, shka ka me ndoll. Vetëm mujna më ullë edhe mi këqyr video një mas një që thuhet. Dhe ju dua shumë. Pu që kini, bye bye. Puh, sa fort. Nëse dëshironi internet të shpejt apo IPTV, vizitoni Telkom Fiber Internet.